Shojmë pak trafikun tani, ora 7:17. Po, le të hedhim sy trafikut, është ora 7:17 minuta, duket sikur po zgjohet dal nga dal kryeqyteti, edhe i hedhim sy tani se cilat janë edhe zonat më të ngarkuara. Shohim fillimisht se çfarë ndodh këtej nga kombinati e cila është pak a shumë një nga zonat më të ngarkuara të kryeqytetit kur flasim për këtë orë. Ne shohim menjëherë një grumbullim të makinave këtu në rrugën Konferenca e Pezës. Flasim gjithmonë për ata që janë duke zbritur nga kombinati e duke ardhur drejt kryeqytetit me drejtimin për tek rreth rrotullimi i Unazës së Madhe. Apo ndryshe, siç e njohin gjithë pranë pallatit me shigjeta. Megjithatë, trafik duket se është krijuar edhe në rrugën Besim Alla në këtë mëngjes të sotëm, në kryqëzimin me rrugën Konferenca e Pezës, do të gjejnë edhe banorët e kësaj zone trafik, pra në rrugën Besim Alla. Trafiku nga ana tjetër fillon nga Lazi Miho, e tham deri në Konferencën e Pezës, vijon deri tek rreth rrotullimi. Po flasim për krahun e ardhjes nga kombinati. Ana tjetër është e lirë, mund të aksesohet kombinati pa problem fare. Ndërkohë, paraqitet lirshëm situata në Astir, në rrugën Teodor Keko, ende nuk ka ngarkesë makinave për ata që vinë nga autostrada Tiranë-Durrës. E njëjta gjë mund të thuhet edhe për ata që i drejtohen Durrësit nëpërmjet autostradës. Trafik shfaqet në ardhjen nga Kamza sot, në kthesën e Kamzës. Mu përpara terminalit të autobusave të jugut edhe të veriut në kryeqytet, do të jetë pak e vështirë, do të duhet pritet pak më shumë sot për të ardhur edhe për të aksesuar rrugën 29 nëntori, ndërkohë që pak trafik edhe këtu tek ura e institutit. Nëse e zvoglojmë pak hartën, i hedhim një sy se çfarë ndodh në zonat tjera të kryeqytetit, ai trafiku i cili ishte prezent dje në Babru, duket se është zhdukur mëngjesin e sotëm, duket lirshëm situata në Unazën e Madhe në zonën veriore të kryeqytetit, ndërkohë që duke u afruar qendrës pastaj, shohim që diçka më ndryshe sot, më lirshëm, do të qarkulloni më mirë me më komod me makinat tuaja. Shohim rreth rrotullimin e Zogut Zi, e cila më njëherë pasi vjen nga rruga Dritan Hoxha, e cila ka vetëm disa segmente të shkurtra të ngarkuara me trafik, është e lirë. Gjithashtu edhe rruga Asim Vokshi, paraqitet e lirë tani, gati me asnjë makinë në rrugë, shumë pak trafik këtu në kthesën e Don Boskos, por që të gjithë ata që i kanë punët e tyre në Unazën e Vogël veriore të kryeqytetit, do të mund të lëvizin të qarkullojnë lirshëm, të paktën sa i përket të rrugës Asim Vokshi deri tek ish stacioni i trenit. Më pas duket se do të ketë pak vështirësi nga ish stacioni i trenit me drejtimin për nga qendra spitalore universitare Nën Tereza, apo flasim pikërisht për rrugën Ferit Xhaiko, përfundimin e rrugës së barrikadave këtu e cila ka pak trafik, është rruga Reshit Petrela dhe kryqëzimi me Siri Kodrën. Pra atje ku nisë edhe Ferit Xhaiko. Kjo do të jetë e vështirë pak për të përshkruar tani, sepse shohim që është e gjitha me të kuqe, është krahu i cili zbret nga qendra spitalore për në drejtim të ish stacionit treni. Dhe ana tjetër pastaj për të ngjitur përsipër, në rrugën Reshit Petrela dhe Ferit Xhaiko është krejtësisht e boshatisur. Zvoglojmë te i hartën, shohim situatën me trafik edhe në kryqëzimin e spitalit. Pra, jemi këtu pranë qendrës spitalore universitare Nën Tereza dhe zbritja dhe ardhja në Unazën e kryeqytetit është pak e ngarkuar mëngjesin e sotëm, edhe pse është ende herët. Shumë më tutje trafik të krijuar edhe këtu në rrugën Kongresit Manastirit në daljen e saj drejt rrugës Bardhyl. Më tutje pastaj do të gjeni pak trafik edhe në kryqëzimin e rrugës Bardhyl me rrugën Hoxha Tasim. Mund të shihni vetë, pra, trafikun që shkon deri pak për para sheshit të Xhamdikut. Rruga që nga ana tjetër, në të dy krahat e rrugës, është e ngarkuar rruga Hoxha Tasim, por një segment i shkurtër, i cili përfundon shpejt, pas rruga për të dalë tek pazari i ri është krejtësisht e lirë. Zbresim edhe më poshtë, jemi në zonën e Brylit, trafik prezent në bulevardin Jean d'Arc, në ardhjen nga materniteti i ri, deri në drejtim të Brylit, krahu tjetër i lirë, ndërkohë që edhe pak trafik në rrugën e preferuar Taulona Mingës, Kont Leopold Bertolt. Aty gjithmonë është, kemi thënë, një semafor aty që mban për shumë sekonda, edhe pse ndoshta nuk do të ishte as pak e nevojshme. Këtej pasaj nga zona e Lidemit nuk shfaqet në një trafik i madh për të raportuar në këtë orë të ditës. Shohim tregu i ri elektrik, Alidemi. Më qetë ande. Zona e Markatës është zona e qetë në këtë mëngjes, pak trafiki i formuar këtu në ish parkun e 7 xhuxhave, si gjithmonë.
grumbullimi makinave, derdhja që bëhet pastaj për në bulevardin Jeanne d'Arc. Megjithatë, do të qarkullohet shpejt sepse është një segment I shkurtër, edhe një tjetër këtu I formuar pranë ambasadës amerikane. Shohim pak ngarkesë, pak më shumë se sa herë të tjera në rrugën e Elbasanit. Kemi edhe këtë rrugën Qemal Guranjaku, këtu e themi her pas here tek Instituti I Gjenës. Është pak I ngarkuar tani. Të gjithë ata që vijnë nga rruga Livisha, rruga Mjell Grameno, duhet kenë parasysh që do të qenë vonesa sepse e gjithë dalja në liceun artistik dhe krye qytetit është e ngarkuar krau I daljes nga ana tjetër pastaj. Pra gjithmonë në këtë orë flasim Maulona për daljet ato që vijnë drejt Unazës. Pra të gjithë shkarkesat që vijnë drejt Unazës vogël krye qytetit ato janë të ngarkuara. Rrugët e tjera janë të lirshme. Edhe këtu pak në zonën e bllokut shihet që kanë nisur lëvizjet, jemi në rrugën Abdyl Frashëri apo edhe në rrugën Dëshmorët e Kombit, jemi në bulevard, edhe këtu kanë nisur lëvizjet qarkullime. Okay. Besoj që kemi bërë një xhiro në Unazën e Vogël, edhe shumë pak pranë bllokut Vasil Shanto në rrugën Sulejman Devina, jemi paralelisht me stadiumin Selman Stërmasi. Kjo mund të jetë pak a shumë panorama e mëngjesit të sotëm. Jo dha që qetë, saç e kemi raportuar ditë të tjera, por që një ditë pune, një ditë me kod vrentur, me shiu që pritet nga momenti në moment, kështu që e kuptueshme edhe si.